Sezoni dasmave ka nisur dhe me këtë shpesh dhe gjohen edhe krismat e armeve. E jo në pak raste nga përdorimi i paligjshëm i armeve, kanë pësuar fëmi, gra e burra. Për këtë shkak, Ministria Punëve të Brendshme në pikën e kalimit kufitar në Mërdar njoftoi mërgimtarët për fushatën festo me zemër e jo me armë. Qëllimi jonë është të parandalojmë të shtënat festive, duke informuar, duke vedisuar të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës se të shtënat festive së pari janë vepra penale, janë dënueshme me legjë dhe policia e Kosovës i ndjek ato pa asnjë kompromis, por pastaj dëshirojmë të përqojmë edhe mesazhin se të shtënat festive janë shenjë e së kaluarës, shenjë primitivizmi. Fushata e organizuar nga Ministria Punëve të Brendshme dhe Policia Kosovës u mbështet edhe nga UNDP dhe SISAK. Policia ndër vite ka zhvilluar fushata ndërgjithësuese për të gjithë komunitetin, duke u treguar se të shtënat festive janë të kundërligjshme dhe personat e papërgjeshëm gjatë të shtënave festive do të dënohen me ligj. Do të mbështesim institucionet e Kosovës në realizimin dhe zbatimin me sukses të strategjisë dhe udhërfyesit rajonal që kontribon në zvoglimin edhe kontrolin e armëve të vogla. Kjo fushat u prit mirë edhe nga mërgimtarët. Kjo fushat është shumë e mirë, duhet më vëdësu zdanioni, pa marë parasysh e nuk është sanë që zgjia dhe me armë, ja dhe mu defrui me armë nuk është mirë. E me armë, pa marë parasysh edhe kur te pastrojsh ati shka ki rëzik, se nuk i rëzik veç këtu. Orma duhet ta përdërsh kush kur ki e familja, po fëmija, po pa marë parasysh se kundën, s'ke nevoj ta përdërsh. Si pas policisë e Kosovës, gjatë muajve korek dhe gusht të vitit 2022, janë arestuar mbi 100 persona për shkak se kanë shtën me armë në festa gjatë kremtimeve familjare.